Këtu ishin të gjitha ngjarjet më kryesore të javës. Tani jemi në studio dhe unë mirëpres deputetin e Partisë Socialiste, antarin e Komisionit për Reformën Zgjedhore, zotin Arben Pëllumbi. Zoti Pëllumbi, përshëndetje, mirëseerdhët. Përshëndetje, faleminderit për shtesën. Biseda jonë sigurisht do të përqendrohet tek reforma zgjedhore që në fakt ka bërë shumë zhurmë këtë ditë që momentet që do të mblidhej pas 2 vitesh e të gjitha tentativat për të patur një mbledhje të normale me mbarvajtje, por që në fakt ka ndështuar, u kalua edhe tek online. Si kanë qënë këto ditë për ju, për Komisionin e Reformës Zgjedhore? Si e keni parë? Sigurisht që komision ka një jetë të vetën të cilën e ka pasur herë dinamike, herë me periudha mos mbledhjeje. Po sigurisht për te historisë e çfarë ka ndodhur me komisionin në vetvete, ne duhet shohim se çfarë do të kemi duke bërë me këtë komision në periudhën që na ka ngelur. Përveç faktin që ne si majorancë kemi deklaruar që nuk kemi më ndërmend që t'ia shtyjmë mandatin përsëri këtij komisioni. Pra duhet që në periudhën që na ka ngelur ne të mund të punojmë fort për të pasur një rezultat. Qëndrimi i Partisë Socialiste në raport me këtë komision është i qartë, pavarësisht kërkesave që ne kemi në raport me produktin që duhet nxjerrë ky komision. Ne jemi aty për të diskutuar, për të bashkëbiseduar me njerëzit. Më lejo të theksoj që të zakonisht harrohet kjo pjesë, që në këtë periudhë që komisioni ka qenë i mbledhur dhe që janë shtyrë edhe disa hera fatet, në diënin time është bërë 70-80% e volumit të punës që ekspertët që ne kemi caktuar nga të dyja palët apo dhe të partive të tjera më të vogla, kanë bërë 70-80% volumit punës tyre, pra janë gati për ta paraqitur atë përpara komisionit. Ne vazhdojmë me dëgjesa me shoqërinë civile, me organizatat të cilat janë të interesuara që t'japin kontributin e tyre në nxjerrjen e një rezultati nga kjo reformë. Dhe sigurisht, në fund do t'i mbledhim të gjitha këto materiale dhe do bëjmë diskutimin politik nëse do të kemi një konsensus për ta bërë këtë gjë. Sepse personalisht besoj që ky komision për te faktit umblodh, kë ka kryetar, kë ka bashkryetar, a u bë online, a u bë në... E rëndësishme është çfarë produkti do të nxjerrë, pra çfarë materiali do të sjellë. Dakor, po deri tani cili është produkti, sepse ajo të paktën që shihet përmes media, që shihet qytetari nga shtëpia, duket një kaos i vërtet, një debat në disa minuta me njerëz që janë të ngritur në këmbë, pas largim me nerva, duhet të thonë, qoftë i antarëve socialist komisionit, qoftë atyre që nuk kanë marrë pjesë në dështim. Tu keni plotësisht të drejtë në këtë aspekt. Pra ne sot nuk kemi një normalitet në këtë komision. Unë jam duke folur në mënyrë hipotetike se çfarë duhet të presim nga komision, por se çfarë jemi, jo se çfarë jemi duke bërë. Tash aktualisht, thash majoranca është aty për të punuar dhe për të diskutuar dhe debatuar me krahun tjetër në mbështetur në materialet që do të paraqisin ekspertët dhe kontributet që do japi shoqëria civile apo institucionet të tjera. Në qoftë se ne nuk arrim në këtë element, sigurisht nuk do të kemi një produkt të kësaj gjëje. E kemi thënë që logjikisht më interesuara për këtë gjë duhet jetë opozita. Fakti që një pjesë e opozitës, dhe pse është e përfaqësuar në këtë komision, dhe pse ka numrin më të madh të numrave në raport me atë krahun tjetër po të opozitës, po pengon për çfarë e saj, prapë pengon mbledhjen dhe punën e këtij komisioni, duke ngulur këmbë tek bashkëkryetari. Bashkëkryetari sigurisht ka një rëndësi simbolike, por nuk ka një rëndësi të tillë sa të pengojë nxjerrjen e një rezultati të kësaj reforme, i cili është shumë i rëndësishëm për vetë opozitën e ndar, e pandar, e përçar, e papërçar, e bashkuar, e pabashkuar, është shumë e rëndësishme për ta, sesa për majorancën. E kuptoj. Zoti Pëllumbi, duhet ju drejtoj një pyetje për ta kapur më në thelb dhe më në detaje pjesën e Komisionit Reformës Zgjedhore. Në vitin 2022, gjykata kushtetuese ka vendosur në favor të votës diasporës dhe ka ngarkuar kuvendin që të miratonte ligjet përkatëse. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve tha se nëse kuadri ligjor nuk bëhej gati brenda janarit të këtij viti, votimi i diasporës do të ishte i pamundur për zgjedhjet e vitit 2025, flasim për zgjedhjet që do të vinë. Pra, a duket se pa nisur mirë puna, ne kemi që këtu afate të shkelura? Për nuk ditja u them nëse kemi afate të shkelura apo jo, ndi që ne si Kuvendi Shqipërisë
kemi plotësuar një kuadër ligjor për votën e diasporës. Sigurisht, vendimi i gjykatës kushtetuese thotë që ka një hendek akoma që duhet plotësuar. Por unë nuk jam në dijenis janë tari këti komisioni, se cili është kërë ndekopres. Qëfar detyrohet akoma kuvendi Shqipëris që të bëjë për këtë çështje. Dhe kjo është një pikë tjetër që ne duhet ta diskutojmë këtu në komision, që tema e detyrës e kuvendit Shqipëris është kjo, të nxjerrë dhe këtë element në ato çka ne kemi pas diskutuar përpara në këtë komision, kur mblidheshim fizikisht, apo edhe me njëri tjetrin, ne besonim që e kishim kryer detyrën si kuvendi Shqipëris në raport me votën e diasporës. Dhe ishin aktet nënligjore që duhet nxjerrë te KQZ-ja, për të bërë të mundur votën e diasporës, që ka qenë një qëndrim publik që ne e kemi mbajtur edhe përpara. Tashti kemi këtë vendim gjykatës kushtetuese, cilën sigurisht jemi detyruar që ta shqyrtojmë, po duhet të funksionojmë që të mund ta shqyrtojmë këtë vendim gjykatës kushtetuese, ekspertët që ne kemi në komision të na thonë se cilat janë ato ndërhyrje që duhet të vazhdojë të bëjë akoma kuvendi në raport me votën e diasporës. Dhe sigurisht këto ndryshime mund të kenë nevojë për 71 vota, për 84 vota, apo për 93 vota, do të shikojmë se çfarë ndërhyrje kërkohen, sepse vendimi i gjykatës kushtetuese nuk është se e specifikon se ku është mangësia. Thotë që ka një mangësi, por pa e specifikuar se ku, kështu që ne duhet të shikojmë dashi se ku është kjo mangësia që të mund ta plotësojmë. Mirë, mbetemi aktualisht me zhvillimet. Komisioni i reformës zgjedhore është i bllokuar, siç ne po e diskutojmë dhe ju e thatë me të drejtë se si duhet ishte dhe çfarë pretendohet që të jetë. Por në fakt ka disa gjëra, disa kërkesa që ndoshta mund të jenë pritur të merren në konsiderat nga ana e majorancës. Pyetja ime është, a mund të ketë gjasa që të merren në konsiderat kërkesat e opozitës apo do të vazhdohet me online? E para, komisionin është i bllokuar fizikisht, për nuk lejohet që të bëjë fizikisht. Por sigurisht rruga online është një zgjidhje. Ne jemi duke bashkëpunuar dhe duke bërë dëgjesa me grupet e interesit, me shoqërinë civile, me kontributin që ata japin. Mendoj, personalisht mendoj që ne duhet t'i kemi përballë të gjitha palët kundështare, sepse duhet nxjerrim një produkt konsensual. Deri diku konsensual, në këtë Komision të Reformës Zgjedhore. Në rast se Komisioni i Reformës Zgjedhore nuk do ta përmbushë dot detyrën e tij, pra nuk do nxjerrë një produkt konsensual të palëve që ka pjesë në këtë komision, sigurisht do të veproj mekanizmi 84 vota, i cili është gjithashtu një mekanizëm demokratik që funksionon në çdo parlament të botës. Por le të mos flasim për këtë pjesë, le të jemi akoma të përqendruar te Komisioni i Reformës Zgjedhore, sepse personalisht duhet të vazhdoj të besoj që ne në një mënyrë ose një tjetër do ta gjejmë gjuhën. E kemi një çik të traditën e keqe në thonjza në këndvështrimin tim që rezultatin gjithmonë e gjejmë në momentet e fundit. Kështu që besoj dhe shpresoj që komisioni të arrijë një produkt. Kur ti ulesh në tavolin dhe ke një palë tjetër kundështare, sigurisht që nuk mund të kesh një rezultat nëse nuk toleron apo nuk të tolerojnë diçka. Kjo besoj që nga propozimet që vijnë nga minoranca, le të kemi të gjitha ato, sepse vetëm një pjesë kemi aktualisht, le të kemi të gjitha ato, le të fillojmë të diskutojmë mbi to, dhe sigurisht nëse do nxjerrim një produkt, produktet pa tjetër do marri parasysh edhe diçka nga propozimet e ka mirë, por që do të qëndrojmë pak tek lista. Partia Demokratike ka bërë propozimet e saj përsa i takon listave të hapura, Shqipëria, një zonë zgjedhore për votën e diasporës si edhe votimi elektronik. Këto e dy element duat ndalem, zoti Plumbi, është e mundur që të gjendet një konsensus për këto propozime? Jo, personalisht mendoj që të gjitha mënyrat e votimit, kodet, reformat, kanë anët e pozitive dhe anët negative të tyre. Unë nuk jam një ekspert i zgjedhjeve dhe nuk mundem dot të them a është kjo më e mira apo është më e mirë, prandaj dhe kam nevojë që të dëgjoj më shumë nga ata që kuptojnë nga këto procese, nga njerëz të cilët janë të përfshirë në Komisionin e Reformës Zgjedhore apo nuk janë të përfshirë në Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe që dëshirojnë të japin një kontribut në këtë reformë. Për të kuptuar në këtë moment se cila është më e mira. Në fund fare një gjë është e rëndësishme që të shkojmë në zgjedhjet e ardhshme me një kod, me një reformë e cila të jetë sa më shumë e gjithë pranuar nga palët. Dhe me pjekurinë e plot ose pa të hilen e brendshme që unë po e pranoj një herë, po pastaj po të jetë se së dalin rezultatet që dua unë do ta kundështoj sepse kam atë grepin që e lash mbrapa dikur.
dua që politika shqiptare, pra do kisha shumë dëshirë që politika shqiptare të cilët si e pjekur mas 30 e ca vjetë demokraci, këto janë regullat e lojës, regullat e lojës është e pa mundur që t'jenë gjithmonë në favor të njërës palë, apo në favor të palës tjetër, apo të pengojnë njërën palë, të mos pengojnë palën tjetër. Kështu që këto janë regullat e lojës, ne të hymë në lojë, të bëjmë zgjedhjet siç duhet, siç na takon që t'i bëjmë, dhe ai që do të humbasë t'i japi dorën atij që fiton. E di që është pak utopike, e di që është pak utopike, por ne duhet ta dëshirojmë këtë gjë dhe duhet ta propagandojmë këtë gjë për të kuptuar që duhet të mbërrim këtu. Shqipëria nuk është më Shqipëria e dikurshme, është Shqipëria që është në derën e Bashkimit Evropian, është një vend që duhet sillet si një shtet i Bashkimit Evropian. Atëherë duhet të nxitojmë shumë që edhe atje ku kemi mbetur mbrapa të mund të shkojmë në vijën. Nëse ju pyes për votimin dhe numërimin elektronik, mendoni se është i mundur apo bëhet në gjithë Shqipërinë? Votimi dhe numërimi elektronik i ka bërë testet e veta dhe ka rezultuar, pozitiv. Pra edhe disa frikra që ne mund kemi pasur që një pjesë e popullsisë nuk do di ta përdori, apo moshat e thyra mund të kenë vështirësi, apo zonat saktuara, besoj që i ka kaluar këto teste. Nëse do të arrim që të kemi një konsensus për këtë dhe buxhetin për katë, sepse nuk është një buxhet i vogël për të implementuar votimin elektronik, besoj që është e mundur. Megjithatë, kjo është për ta parë, nuk mund të thuhet sot që votimi elektronik i ka dhënë rezultatet e veta, është pozitiv dhe duhet jetë i mirëpritur. A mundemi do ta bëjmë në të gjithë territorin, apo do vazhdojmë të shtojmë zonat ku ne bëjmë votimin elektronik, këtë do ta shikojmë. Por gjithsesi votimi elektronik është një opsion i hapur. Në gjykimin tuaj, ju pyes drejt për drejt tani zoti Plumbi, ju si mendoni, a duhet të ndryshojë sistemi elektoral? Sepse Partia Demokratike kërkon proporcional kombëtar me listat hapura. Unë ju pyes ju si politikan, çdo sistem, ka të mirat, avantazhet e veta dhe dizavantazhet e veta. Personalisht besoj që ne duhet të qëndrojmë fort një sistemi, cili do qoftë ai, dhe të përpiqemi që të konsolidohemi brenda atij sistemi. Ndryshimet e shpeshta, sado që tentojnë që të përmirësojnë situata, sado që tentojnë që të sjellin gjëra, ndryshimet e shpeshta në vetvete nuk janë asnjëherë të mira. Kjo që ne e kemi një sistem, të përpiqemi të bëjmë një retushim, po të mos e ndryshojmë të sistem, ky është mendimi im. Gjithsesi thash, nuk dua të shprehem për të gjithë, sepse ne jemi në bisedime me, jemi në një komision ku do diskutojmë dhe ne nuk kemi dalë me një qendrim, e cili është qendrimi i Partisë Socialiste në raport me sistemin. Kështu që personalisht besoj që sa më pak ta ndryshojmë sistemin, aq më mirë është. Megjithatë, nëse është e nevojshme që të ndryshohet sistemi, jemi të hapur për ta diskutuar këtë gjë. Po me këtë kod zgjedhor që kemi, a mund të bëhen zgjedhje të mira, sepse këtu kam parasysh një deklaratë gjiknurit që thotë që pjesa dërmuese e problemeve që ngren vëzhgusit ndërkombëtar i përkasin zbatimit më të mirë të ligjit dhe jo mungesave në ligj. Jo, ligji për sa kohë bëhet, kodi për sa kohë bëhet, sigurisht i ka marr parasysh të gjitha gjërat, mund t'i ketë shpëtuar në një gjë e vogël, por shumicën e gjërave i ka marr, sepse sigurisht kodet nuk është se i përpilojmë ne, i përpilojnë ekspert, njerëz të cilët kuptojnë shumë mirë, ne i diskutojmë politikisht ato dhe i votojmë pasaj në fund. Që në këtë aspekt besoj që ne nuk kemi pasur ndonjëherë në një kod zgjedhor i cili ketë pasur defekte serioze dhe na ketë dhënë probleme në zgjedhje. Ka qenë mënyrë se si ne e zbatojmë kodin, ajo që ka krijuar probleme. Kështu që në këtë aspekt zoti gjyqnori ka të drejtë kur thot që nuk është kodi në vetvete, është mënyra si zbatohet. Dhe kjo nuk është një gjë e re që e themi sot. Kjo është në vazhdimisht sa herë është hapur kjo temë, edhe unë personalisht sa herë jam pyetur, kam thënë nuk ka kod të mirë apo kod të keq, kam mënyrën se si zbatohet ky kodi. Sepse në rast se kodi është aprovuar, ai është i barabartë për të gjitha palët dhe të gjitha palët mund të përfitojnë prej tij. Në rast se kodin e nuk e zbatoj mirë, pse shet si ka çfarë kemi shkruar në letër, edhe nëse në letër ne kemi marr parasysh një detaj sado minimaliste, kemi marr parasysh në letër, por kur vjen puna në terren, atë nuk e zbatojmë. Pra në këtë aspekt besoj që kodet që kemi pasur apo kodi që kemi nuk kanë defekte serioze, kështu që nuk kanë ndonjë arsye të rëndësishme për të ndryshuar. Sigurisht kemi disa vërejtje ose BEO deri të cilat tentojmë t'i marrim parasysh brenda mundësive që na krijohen. E kuptoj.
teksa bisedon me opozitën, e kam fjalën këtu nga të gjitha grupimet, në fakt, por më së shumti, rithemelimi, flitet për një arrogancë tashmë të akumuluar të majorancës në trajtimin se si bëhet opozitës, qoftë në parlament apo në komisione. Pikë së pari e keni ndeshur këtë term, zoti Plumbi, dhe si ju duket teksa ju drejtohet ju? Nuk e kam fjalën ju personalisht, por gjithë grupit majorancës qeverisë. Edhe kur flitet për komisionet hetimore që pengohen për të mbledhur, 8 komisionet e refuzuara hetimore kërkuar nga ana e opozitës, çfarë ka që nuk shkon tek e gjitha kjo? Këtu i rikthehemi pak historisë për të kuptuar se pse jemi këtu. Dhe se sa termi majorancë arrogante qëndron në këtë rast. Cili është qëllimi i opozitës në aksionin e vetë opozitar, cili ka qenë. Në rrasë se ka qenë qëllimi që në disa instrumentat të kuvëndit të Shqipërisë, asa ju pengua rruga, sigurisht që dijen se cilët janë mënyra se si zgjidhen këto mos marveshje. Nuk po them që marrëdhëniet midis majorancave dhe minorancave duhet jenë gjithmonë perfekte, sepse nuk ka mundësi që t'jenë të tila, por rrugës e si zgjidhjen të mos marveshje në një shtet demokratik, funksional, europian, nuk janë as gjuhë e dhunës, as gjuhë e fortës, as gjuhë e imponimit. Ashtu, po të themi pak më herët, kuptojmë që Partia Demokratike në shumë raste decizive të historisë të këtij vendi, ka tentuar të imponohet. Pa. Në mënyrë ose në një tjetër të imponohet majorancës. Dhe kjo është një visjelljeje e kësaj force politike. Vim tek aksioni i sotëm ku e nisët edhe ju që komisionet hetimore apo arroganca për... E kemi ndeshur, apo jo? Po, po, sigurisht që e kemi ndeshur. Në rast se rruga e zgjidhjes është o ma jep mua këtë, o unë përndryshe nuk lejoj seancën të zhvillohet, o ma jep mua këtë, o unë përndryshe nuk lejoj komisionin hetimor të mblidhet, o ma jep mua këtë, o nuk i lejoj komisionet të përreshme të mblidhen, kjo nuk është rrugë demokratike. Kjo është një gjuhë dhune në përmjet të cilës tentohet të imponohet vullneti një pakice kundrejt një majorancë. Mund të mendojmë, për një, supozojmë për një moment, që majoranca po sillet si arrogante. Pa. Pse nuk i drejtohemi një institucionit saktuar? Pse nuk jemi në rrugë demokratike për ta bërë të dalin në dukje, të dalin në dukje arrogancë e majorancës, por vetëm e artikulojmë si të tillë dhe pastaj nuk bëjmë asnjë gjë për të kuptuar nëse është vërtet arrogante apo s'është arrogante. Nga gjitha këndvështrimet, a ka një lloj mos përfillje e themi? Apo jo? Jo, në rast se ne ulemi bashkë të dy dhe tentojmë që të gjejmë një rrugë zgjidhje. E thash që të kemi marrëveshje, që të kemi marrëveshje, do duhet ju të dyja palët të mos vënë kushte paraprake. Pa. Për sa kohë në krahun tjetër neve na thuhet, po s'na dhat këtë, ne nuk merremi vesh me ju. Ky është kusht paraprak dhe ti nuk ke mundësi as të ulesh, as të fillosh të diskutosh një diçka. Duhet të zhvishet marrëdhënia midis palëve nga kushtet paraprake, të ulenin qakrat dhe të filloj të diskutohet midis kanaleve të komunikimit që sigurisht i kemi dhe mund të gjendet zgjidhja. Nëse dëshirohet që të gjendet zgjidhja. Po personalisht besoj që nuk duan që të gjendet zgjidhja sepse nuk është fjala as e komisionit të timore, as e komisionit reformës zgjedhore, prandaj dhe ja unisa pak më përpara që nuk ka rëndësi bashkëkryetari i komisionit, ka rëndësi produkti. Pra në rast se opozita e gjitha bashka po veç e veç e kupton drejt, asa intereson më shumë produkte sa intereson bashkëkryetari. Fakti që nuk po nxjerr produkt ose nuk dëshiron të nxjerrë produkt komisioni reformës zgjedhore. Fakti që ngul këmbë me insistim pa asnjë lloj tolerance, o do marrim komisionet hetimore, o për ndryshe ne nuk ulemi të flasim për asgjë, dhe disa veprime të tjera të lënë të kuptosh që akoma nuk e duan zgjidhje, nuk e duan konsenzus ose nuk e duan marrëveshje, intereson më shumë retorika dhe mbajtja një niveli të ndezur të politikës shqiptare për arsye krejtësisht të tjera që s'kan të bëjnë me këto që duken, por që janë tashmë dijen, pak të ne i kemi artikuluar, që kanë të bëjnë me situatat e brendshme brenda Partisë Demokratike, se kush do të jetë krau më i fortë, se kush do të jetë ai që nesër zgjedhë. Do paraqisë lista zgjedhjesh, se çfarë do ndodhë me zotin Berisha, se sa presion kjo zhurmë e madhe që bëhet i bën. Nëse ju pyes
përgjithsisht, dhe duke folur bashk, a është një drejtë e opozitës për të kërkuar komisione hetimore, dhe në momentin që nuk pranohen, refuzohen, mund të ketë format e sajtë të protestuarit, apo jo? Ndoshta jo këto më të mirat e mundshme? Po, jam plotësisht dakord për këtë gjë. Komisioni hetimor është një drejtë e opozitës, po është një drejtë e opozitës kushtetuese, jo abuzuese. Pra, në rast se neve kemi pasur një kërkesë për komisionet hetimor për çështjen e inceneratorëve dhe ne kemi pranuar. Mirë, ne kemi rrëzuar deri tani kërkesat, çfarë nuk ka qenë në proces? Kemi pasur një komision hetimor për çështjen e hetimit të zgjedhjeve, e kemi pranuar dhe pamësisht ai komision hetimor nuk shkoi dot përpara. Lufta e brendshme brenda fraksioneve të Partisë Demokratike filloi të sillte një val kërkesash për njëri sillte interpelancë, tjetri sillte komision hetimor. Njëri sillte emocion me debat, tjetri sillte komision hetimor. Dhe duke qenë kjo luftë dhe kjo shpejtësi për të konkurruar njëri tjetrin, të gjitha komisionet hetimore kishin diçka që e shkelte. Diku procedurën, diku objektin, diku një gjë tjetër. Sepse, të paktën janë disa nga komisionet hetimore të cilët janë kthyer për çështjen e objektit. Dhe ishte fare thjesht që reguloni objektin dhe ne jemi të gatshëm tani diskutojmë dhe pra, si nga këto komisionet ka patur objektin në përputhje me jo të gjitha, thash pra, disa kanë pasur këtë, disa kanë pasur atë, disa kanë pasur çështjen procedurale. Njëri ka pasur çështjen e firmave sepse ishin hedhur firma të një personi i cili ishte jashtë shtetit dhe s'kishte qenë këtu. Pra, secila nga komisionet ka pasur problematikën e vet. Po le të marrim ato që kanë pasur problematik objektin. Pra, kur ti diskuton konferencën e kryetarëve dhe thua, shiko, ky objekti për ne nuk është i sakt. Rregulloni këtë objektin dhe silleni. Në rastet krau tjetër, do realisht komisionin e timor, e rregullon objektin dhe e sjell dhe ta le ty dhe thotë, doje kështu objektin, ja ku e sot. Nuk është vepruar, po si është vepruar. Po mirë, bëjeni ju objektin, edhe na i thoni neve si duhet të jetë objektin. Nuk mund të ndryhë majoranca, nuk mund të futet majoranca në lojën e brendshme të fraksioneve të Partisë Demokratike apo të ndarjeve të Partisë Demokratike, sepse këtu do ishte një gabim shumë i madh pastaj edhe për demokracinë. Se çfarë ndodh brenda asaj partie është punë atyre njerëzve, është punë njerëzve që janë deleguar, janë punë elektoratit të tyre, janë ata që mendojnë për votën e njerëzve që i kanë sjellë aty dhe që ne sot i votojmë përsëri. Se ne u kanalizuam tani tek komisionet hetimore, por kam edhe një pyetje për sa i takon reformës zgjedhore, me cilën do ta mbyll për të kaluar në tjetër bisedë dhe pyetje drejtuar jush zoti Plumbi, ose Beodiri cilëson si përparësi kryesore të reformës para ndalimin e keq përdorimit të burimeve publike dhe blerja e votave, sigurimi i fshehtësisë së votës, mbrojtja e lirisë së medias dhe rritja e efikasitetit të administratës zgjedhore. Duhet të di a ka propozime konkrete për të zbatuar rekomandimet e OSB Odirit në këtë drejtim? Shiko, po të shikosh sigurisht, ato janë gjitha kërkesa të drejta dhe unë nuk besoj që të ketë një vend sado demokratik në botë që të jetë, që po ti marrësh këto kërkesa një nga një, të mos gjesh edhe atje raste kur mund të kenë ndodhur elementet saktuara. Pra këto janë kërkesa shumë generike, në përgjithësi, cili do sistem dhe cili do shtetë t'ja bësh, ka vend për përmirësime. Që sigurisht ne jemi të hapur për t'i marrë parasysh edhe për t'i diskutuar të po. Për te i këtyre, ne kemi sot akoma çështje shumë të rëndësishme për të diskutuar me njëri tjetrin. Pra ne kemi çështjen e sistemit, ne kemi çështjen e votës së diasporës, ne kemi çështjen për shembull kërkesën e Partisë Demokratike Socialiste për depolitizimin e komisioneve, për votimin elektronik. Pra këto janë themelet të ndryshimit. Nëse ne i bëjmë këto themele ndryshimi, sigurisht do diskutojmë dhe për ato çështje. Por në rast se nuk futemi dot në këtë ndryshim, pra Partia Socialiste është detyruar që të gjejë një zgjidhje për të akomoduar vendimet e gjykatës kushtetuese në raport me listën me hersim që është detyruar që të ndodhi këtë gjë. Sigurisht që nuk besoj që do të arrijmë që të diskutojmë dhe detajet e kësaj natyre. Megjithatë, thash, unë jam akoma shpresë plot dhe dua që të transmetoj pikërisht këtë mesazh tek ata që na ndjekin, po edhe tek kolegët tanë në komision, që ky komision i reformës zgjedhore duhet të nxjerrë një produkt për te faktit se kush është bashkëkryetari, se kush është i ulur në atë. Aty janë të ulura majoranca dhe opozita. Të gjitha fraksionet e opozitës janë të përfaqësuara, përfshirë edhe partitë aleate të tyre. Në fund fare komisioni nuk nxjerr
nuk voton asgjë. Komisioni do t'ia çojë seancës, është seanca ajo e cila do të votojë pastaj këto ndryshime. Komisioni bën thjesht punën përgatitore për t'ia paraqitur këtë seancës. Dhe më duket lufta me thjesht për një bashkëkryetar me bllokime, më duket më shumë një luftë donkishkoteske sesa një luftë e cila realisht sjell një rezultat për krahun tjetër. E kuptoj. Mirë, unë do të ndalem tani tek seancat plenare. Më e fundit ishte ajo e Sejintes, zot Plumbi, që ne pam që u doq rregulloria e kuvendit nga ana e Palokës, u hodhën vezë, u hodhën miell. Sigurisht janë veprime që do thoni ju të opozitës që po kryen që prej muajsh në seancat plenare dhe e lidhni me zotin Berisha, të paktën shumica ndër jush. Unë dua të marr një gjykim tuaj si politikan, si pjesë e parlamentit, si pjesë e majorancës, çfarë po sjellin këto seanca plenare kur projektligjet po kalojnë, në ato pak minuta që kalojnë, përgjithsesi po kalojnë, ama parlamenti është në mos funksionim, duhet ta themi kështu, për nga barvajtja normale e tij. Parlamenti nuk është në normalitet, po parlamenti është në funksionim. Pra parlamenti funksionon. Nuk është në normalitet. Sigurisht, ne do dëshironim që të kishim një normalitet. Majoranca është interesuar që e gjithë puna që bën dhe ka për çfarë të flasë dhe ka, në thonjë, edhe për çfarë të mburret. Kështu që nuk e trem fakti që a kemi apo s'kemi debate ne në sallën e parlamentit. A kemi apo s'kemi debate ne në komisionet parlamentare, sepse besoj që të gjitha gjërat që kemi bërë dhe po bëjmë, na japin një lloj supermacie në thonjza në raport me krahun tjetër. Pra jemi duke bërë gjëra të cilat po duken, po preken nga njerëzit, Shqipëria po ndryshon, Shqipëria po përparon, sigurisht ka problematikat e veta, nuk them që çdo gjë është rozë, por ama nuk je asnjë krizë ekonomike, nuk të mungon rritje ekonomike, je duke ulur borxhin, je duke rritur pagat. Nuk ka diskutime për popullin në parlament, nuk ka pjesëmarrje, nuk ka bashkëpunim, nuk besoj se kam dëgjuar shpesh që nuk besoj që kur mbledhjet e komisioneve parlamentare, kur në fakt zhvillohet jeta e vërtet parlamentare, nuk është seanca, jeta e vërtet parlamentare, janë komisionet parlamentare. Në komisionet parlamentare dhe kur ishte opozita prezent, ishte njerëz që rrinin 2 orë dhe dëgjonin mbledhjet e komisionit se çfarë debatonim ne aty. E ajo që është ka qenë dhe vazhdon të jetë e rëndësishme është se si roli juaj pra mediat, të cilat e ndjekin, i kanë ndjekur gjithmonë komisionet parlamentare apo seancat, i përcjellin mesazhet edhe rezultatet që prodhojnë komisionit dhe përjedhoj dhe seancat, pra ligjet që dalin nga kjo gjë. Dhe në këtë aspekt nuk ka ndryshuar në njësë, për komisionit parlamenti funksionon, ligjet janë aprovuar, ju keni qenë të lirë për t'i ndjekur dhe i keni ndjekur. Dhe mund të pra në këtë aspekt është normalitet. Dhe këtë aspekt është normalitet. Është vendi ku duhet folur, ku diskutuar, marrin fjallën. Jam plotësisht dakord për këtë gjë, por në fund fare, në fund fare, majoranca është aty për të drejtuar, është aty për të aprovuar ligje, dhe ligjet janë ligje me shumicë të thjeshtë, dhe sigurisht këtu hynë majorancat, sepse i kanë numrat për të kaluar ligje me shumicë të thjeshtë, ka dhe ligje që kërkojnë pastaj shumicat të tjera. Këtu shumicat e tjera ne sot nuk i kemi, dhe përjedhoj, nëse duhet bëjmë disa ndryshime të cilat kërkojnë këto lloj shumicash, ne nuk jemi duke i diskutuar të gjë. Po për pjesën tjetër, është vetëm çështje çfaqjeje dhe çështje dukjeje, edhe kjo është shumë e rëndësishme. Edhe kjo pa diskutim është shumë e rëndësishme sepse ne duhet kemi një normalitet në institucionin më të lartë të këtij vendi që është kuvendi i Shqipërisë. Nuk e kemi këtë normalitet. Por këtë normalitet nuk e sjellim dot me zor, me patjetër. Ne nuk mund të bëjmë gabimin që të lëm një thuaç një eksperiencë mbrapa që me dhunë mund të imponohesh dhe të mbrish një rezultat, sepse përndryshe pasa kjo mund të kthehet në një gjithë ciklike, dhe sa herë një minorancë të ndodhet në një vështirësi të caktuar të vetëm, për arsye që s'kan lidhje fare me politikën e ditës, që s'kan lidhje fare me projekt ligjet, që s'kan lidhje fare për mënyrën, për faktin pse të kanë votuar dhe pse të kanë sjell atje, po për arsye të brendshme, siç është sot situata brenda Partisë Demokratike, atëherë ne po bllokojmë kuvendin se nuk është problem të rrish ke dera mos lësh kolegët të futen, nuk është në intrimëri e madhe t'ju bërtasësh apo t'ju heqësh mikrofonin fonin kolegeve deputete. Por opozita thotë që jemi... Po e lejuam këtë gjë, për këtë kamerat. Po u lejua kjo gjë, pra po tjetë se majorancat që dojnë ndaj këti loj presioni, atere kryojt, mund të kryojt një cikël i tillë që asë njerës do këtë stabilitet politikë për vëndë. Tu duhet që ndroj unë, sepse i bje që kështu do të vijohet me punën, majoranca bën punën e saj, kalojnë gjërat si që thamë, opozita vjen të protestoj duke thënë se jemi në regjim, kemi një parlament që nuk po funksionon, e atribuojnë të gjithën tek kryeministri i vendit, po
Nëse flasim për vullnet nga të dyja palët, çfarë vullneti ka majoranca për një funksionim normal të parlamentit? Çfarë dorë shtrin majoranca? Atëre, ne të themi, sigurisht nuk kemi biseda zyrtare. Por në kanale komunikimi, po dhe në biseda private, sepse për te asaj që duket në për te asaj që duket në televizor, ne aty në koridoret e kuvendit jemi të gjithë bashkë. Po, e shojmë, e kemi parë. Kemi mundësi që të flasim edhe tek e tek me kolegët tanë. Çfarë thuhet në këto biseda koridoresh? Pra, qëndrimi i majorancës është i qartë. Pra mos vini kushtin para prak, që ne ona jepni komisionet e timore, ona edhe ndryshe nuk ashtu, dhe ne jemi të gatshëm të ulemi të bashkëbisedojmë me ju, dhe të flasim, dhe si e zgjidhim këtë çështje. Sigurisht, po ngulje këm që ne duam komisionet e timore, si që ke si edhe shumë në shkelje, ne nuk mund të japim shumë në shkelje, por rruga për të zgjidhur gjëja është, në qofë se dëshiron realisht, qofë se realisht dëshiron që ta zgjidhësh situatën. Por, i kthejmë dhe njerë pjesës së parë, kur thash, unë besoj që nuk duan të zgjidhë, nuk është çështja e komisionit hetimore, nuk është çështja e komisionit reformës zgjedhore. Çështja është pak më thellë, ke lufta e brendshme brenda fraksioneve të Partisë Demokratike, kush do marrë drejtimin e kësaj, kush do marrë drejtimin e asaj, kush do jetë ky, kush do jetë ai, kush do ketë nesër të drejtën që të bëjë listat e deputetëve. Pra kjo do thoni, ka nisur që me vendimet për Berishën? Po sigurisht, ju dini që e gjithë ky aksion filloi ditën që zoti Berisha u përjashtua nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe shkallë-shkallë dolën dy kongrese, dy asamble, dy krahat u lëshuan kush të merrte godinën, sikur të ishte koha e perandorisë osmane, duke u sulur nëpër mure. Na të gjitha këto nuk e kemi bërë ne, i kanë bërë ata me njëri tjetrin. Kështu që këto nga në njerë fillon a ikën memoria dhe e harrojmë. Për nëse si ishën deshën të vrisin njëri tjetër në muret e Partisë Demokratike, më ishë një turpi jashtë zakonshëm në 8 janari e ati vitin. Dhe gjitha këto aksione opozitare, përsa ko qëndronin brënda Partisë Demokratike, të lokalizuar aty, si ishën të bukura, ishën të shëmtuara, po ishën më të thjeshta për të zgjidhur dhe nuk impaktonin jetën politike të vendit. E kemi thënë atëherë që shuhurojmë që të ngelen brenda këtyre mureve dhe të mos vinë në kuvendin e Shqipërisë. Në fakt ishte e pamundur erdhën në kuvendin e Shqipërisë. Tani unë dua t'ju pyes ju zoti Plumbi, se unë e di që kjo është një çështje që do thonë patjetër Berisha e ka çështjen me drejtsinë, është në arrest shtëpie që prej 30 dhjetorit, por kërkesat e vazhdueshme ti për të qenë pjesëmarrës në seancat plenare, me që ishim këtu. Ju personalisht mendoni se do i sillte ndonjë dëm të madh vendit apo situatës ku ndodhen Berisha po të merrte pjesë në seancat plenare i vëzhguar, i shoqëruar, sikurse është? Po më pyesin si politikan, si pjesë e parlamentit, sepse kjo është çështje ligje, kuptoj. Patjetër, e bëra paralizën. Ka dy mendime, ose mund të jap dy përgjigje. I pyetur si politikan, këto janë çështje të drejtësisë, ne e theksova. Nuk do hyjmë në këtë gjë, nëse drejtësia vendos ashtu, ne jemi detyruar të zbatojmë vendimet e drejtësisë, i na pëlqejnë apo nuk na pëlqejnë këto. Në rast se më pyesni si individ, unë personalisht mendoj që ashpërsimi politikave penale të paraburgimit është i tepruar. Ndoshta ka nevojë për ndërhyrje në kodin penal, ndoshta ka nevojë për një mendësi tjetër, nuk di t'ia u them këtë gjë, unë nuk jam jurist, por ama besoj që njerëz të cilët kanë një kontribut të caktuar, nuk kanë rëndësi se të cilit ka janë. Kolegët tanë apo kolegët të krahut tjetër, të cilët publikisht janë aty. Nuk ke pse t'ju japësh masa dënimi të rënda deri në pamundësi të veprimeve të tyre. Kufizim lirie, po. Kufizim lirie. Për sa ko, vepra për të cilën akuzohen, nuk është e tillë që do sjelli dëm e pasojë njërën tjetër. Po ky është një mendim shumë personal i imi dhe nuk dëshiroj që të taqoj më tej këtë gjë. Pra, si politikan, them që vendimet e sistemit të drejtësisë, dhe të sistemit të ri drejtësie për cilin Partia Socialiste është investuar, kaq shumë që të mund ta kemi, për ne janë të pa diskutuara dhe janë për të zbatuar dhe nuk duhet i komentojmë. Përsa i përket një politike penale në raport me paraburgimin, sigurisht personalisht besoj që duhet jetë më fleksibël edhe duhet jetë më tolerante. Jo më tolerante, por duhet jemi më të prirë ndaj des për të mos çuar njerëz në burg. Për dy arsye. E para, sepse ne kemi një numër shumë të madh të paraburgosurish sot, e kemi më të madh se sa të burgosurit,
Dhe po ta krahasoj me vendet e bashkimit europiane, kemi disa herë më të madh numrin e të paraburgosurve në raport me numrin e të burgosurve. Dhe e dyta, është një shpenzim shumë i madh për taksa pagusit shqiptar. Çdo njeri që mbahet në burg kushton. Për sa kohë nuk është e nevojshme dhe mund të ketë alternativa dhe forma të tjera, mund të aplikohen këto lloj formash të tjera. Ky është një mendim im personal, po gjithsesi i ngjelem asaj që thash më përpara që vendimet e drejtësisë sot për sot nuk duhen diskutuar, sot për sot në përgjithësi nuk duhen diskutuar. Vetëm pak tani tek drejtësia dhe tek SPAK-u konkretisht. Puna e SPAK-ut deri tani duket se ka tronditur jo pak, ka lëvizur ujrat SPAK-u, madje edhe në sondazhet që bëhen tek qytetarët e thjeshtë apo Vox Pope, ka një besueshmëri gjithmonë në rritje tek SPAK-u. Cilat janë rezultatet e deritanishme, sipas jush? Sepse ka goditje nga të gjitha kahet goditje. Po ne për çfarë bëjmë SPAK-un? Ne për këtë punë bëjmë. Pra gjithë reformën në drejtësi për çfarë bëjmë? Që të kishte një rezultat dhe që publiku t'i kthehesh e besimi dal nga dal, se dal nga dal nuk mund të kthehet për një herë, tek sistemi i drejtësisë, sepse kishte humbur plotësisht. Nëse ju kujtohen sondazhet e para disa viteve, sistemi më i pabesueshëm në Shqipëri ishte sistemi i drejtësisë, sepse kishte bërë dëme të mëdha. Dhe sigurisht Partia Socialiste, edhe pse e dinte që ishte shumë e vështirë, edhe pse e dinte që do të kishte pasoja edhe për të vetë, i hyri kësaj reforme e bindur se kjo duhet. Ne nuk mund të kemi një Shqipëri europiane që funksionon si e tillë realisht brenda territorit të Republikës së Shqipërisë, nëse nuk kemi sistem drejtësie të barabartë për gjithë. Absolute nuk mund të jetë, por sigurisht një sistem drejtësie i cili funksionon dhe tek i cili qytetari ka besim prej tij. Dhe SPAK-u sigurisht është një arritje e Partisë Socialiste sot, sepse po bën atë që ne dëshironim që ai të bënte. Pra të fitoj besimin e publikut. Ky ishte qëllimi i Partisë Socialiste kur nisi këtë reformë. Dhe SPAK-u po e fiton, besim SPAK-u, gjykata e posaçme, gjithë sistemi, se nuk është SPAK-u në vetvete. Pra gjithë sistemi i ri i drejtësisë po e fiton besimin e publikut dhe ju e thatë me të drejtë që sondazhet tregojnë. Kjo nga krau tjetër na jep neve besimin që ato energji që vum në këtë aspekt për sistemin e ri të drejtësisë kanë qenë të duhur dhe të drejta dhe në vetvete rritja e besimit të qytetarit, rritja e besimit të qytetarit ndaj sistemit të ri të drejtësisë është një notë shumë pozitive për Partinë Socialiste. E qartë, e kuptoj. Po nga ana tjetër frika shkaktuar një tronditje politike. Po sigurisht kushdo që mendon që mund të ketë bërë në nur, jo mbi ur siç duhet të bënte, le të trembet. Kjo nuk është individuale gjithsesi. Kjo nuk ka pse. Po shiko. Pse në rast se ne ata kishim shumë mirë sistemin e drejtësisë, në rast se tek ne njerëzit e fuqishëm me pushtet ndëshkoheshin, ne nuk kishim arsye pse ta bënim këtë gjë. E bëm këtë pikërisht sepse nuk na funksiononin këto dy gjëra, pra ne nuk kishim një drejtësi të barabartë për të gjithë njerëzit dhe nuk kishim në histori njerëz të veshur me pushtet të cilët të mund të ishin përpara drejtësisë të barabartë të tjerë. Të dyja këto gjëra po funksionojnë sot. Pra ne sot kemi njerëz me shumë pushtet, njerëz që kanë bërë histori të cilët janë përpara sistemit të drejtësisë dhe rritje të besimit të publikut ndaj organeve të reja të drejtësisë. Ky ishte qëllimi. Pra mendojmë më mirë se kaq për momentin. Të shpresojmë dhe të urojmë që kjo rrugë e drejtë e nisur nga këto organe të reja drejtësisë të mund të shkojë në një konsolidim që të mos jetë më të mos rrimë të flasim më të artikulojmë sikur çfarë për duke ndodhur asgjë, po bëjnë detyrën e tyre. Po se fillimisht nuk është se u dukë, sepse patën qenë një 8 muaj që dukej sikur asgjë s'po lëviste e më pas fioj puna intensivisht, po çdo gjë që sa po lind ka nevojë për kohën e vet. Bile edhe tash akoma organet e reja të drejtësisë janë akoma në konsolidim sipër, pra nuk mund të themi akoma që ne kemi një sistem drejtësie i cili tashmë është i konsoliduar dhe është i shëndetshëm në të gjitha këmbët e veta. Por ne duhet të vazhdojmë ta mbështesim sepse ka lindur siç duhet dhe po ecën në drejtimin e duhur. Ne morëm bisedën dhe intervistën Zinxhir zoti Plumbi dhe po diskutojmë duke i kapur çdo gjë me radhë nga SPAK-u. Dua të përmendim pak tani Arben Ahmetajn, rishfaqjen e ti, dalje në një intervist ekskluzive për kolegun Peka. Çfarë kuptuat nga ato mesazhe që përcolli, nga ato thirrje, apo shumë fjalë që ndoshta mund të jenë dukur edhe si kërcënuese, apo kanë patur një interpretim të tillë, nuk e di. Arben Ahmetaj, i këtyre ditëve me deklaratat e ti, si ishte për ju? Jo, nuk duhet të komentoj shumë në këtë aspekt. Një kolegi juaj. Nuk duhet të komentoj shumë në këtë aspekt, edhe sepse Arben Ahmetaj është përpara sistemit të drejtësisë, pra është i akuzuar dhe është person në kërkim. Por një fjali duhet të them vetëm për te
zhurmës, thash e themeve, si e interpretoj këtë, i dha mesazh ti, i dha mesazh aty. Unë nuk pash që të sillte në një dokument apo në një element ri i cili ti shërbente sistemit të drejtësisë. Në këtë aspekt nuk besoj se pati në një vlerë shumë të madhe intervista për sistemin e drejtësisë. Unë vazhdoj të besoj që Partia Socialiste ka investuar në mënyrë të drejtë në sistemin e ri të drejtësisë, i cili po funksionon, po funksionon majtas, po funksionon djathtas, po funksionon me njerëz me pak pushtet apo me shumë pushtet. Kjo është punë e sistemit të drejtësisë. Në këtë atë, unë nuk pash në një element i cili të ndihmonte sistemin e drejtësisë, majsa kuptova. Thënë kjo në formë korrekte për drejtësinë, por mbledh pat për koleg, për të shkuarën e tij, për në nuk di, u them të gjithë dhe nuk dua të futem në këtë lloj komente, sepse për dyshë do fillojmë të bëjmë tash theme kafesh, për sa kohë nuk kemi një letër me të cilën ne të mundum mbështetemi, të themi ky dokument që u paraqit i shërben këtij jetimi, gjithë pjesa tjetër ngelet fjalë. Megjithatë, një përgjigje do ma jep në për këtë pyetje që do e bëj tani, më tepër dua një koment kur u informohemi, sigurisht, transmetuam edhe në edicionet tona informative, që Ahmetaj po lobon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kundër akuzave ka kontraktuar kompani lobimi. Nuk di, çfarë hapi duket ky? Nuk di ta interpretoj këtë lloj hapi, jo nuk di ta interpretoj. Nuk di ta interpretoj këtë lloj hapi sepse nuk e di se çfarë synon që të mbri në këtë aspekt. Gjithsesi, ai është si të gjithë qytetarët e tjerë, është një qytetar i cili vepron brenda një kuadri të caktuar juridik. Brenda apo jashtë territorit të vendit dhe ka të gjithë të drejta të bëjë mbrojtjen e tij siç e gjykon të arsyeshme. Ajo që është e rëndësishme është që sistemi jon i ri i drejtësisë të jetë i bindur në veprimet që merr, të jetë korrekt në akuzat që ngre, të jetë i sakt në dosjen që të përpilon dhe në rast se pastaj gjenden shkelje të caktuar, ti duhet përgjigjesh për ato shkelje që ke bërë. E kuptoj. Pyetja ime e fundit, zoti Plumbi, duke qenë se jemi drejt zgjedhjeve të 2025, sigurisht që çdo parti ndez motorët e saj, sado larg qofshin, po aq afër jemi, sepse po shkohet, po hyhet madje në vit elektoral. Ajo që unë pyes është, e konsideroni opozitën përballë me gjithë problemet e saj, duke parë sigarues në këtë zgjedhje, apo jeni me idenë që jeni më të mirët, më të votuarit, dhe keni besimin se përsëri qytetari do ju besoj votën? No, ne besojmë që Partia Socialiste po shkon në zgjedhje të ardhshme me një buqet rezultatesh, të prekshme nga njerëzit, dhe shpresojmë që të votojmë për këtë, dhe jo për faktin se si është opozita. Edhe për arsyen sepse ne në zgjedhje kemi shkuar si me opozitën kur ishte gjitha bashkë, si me opozitën kur ishte e shpërndar, sikur do të dishte mandatet, sikur smerte pjesë në zgjedhje, pra krau tjetër i oni ka provuar të gjitha mënyrat për të na dalë përballë dhe në asnjë nga ato mënyra nuk na ka mundur dot pak të drejtë. Dhe pse? Sepse nuk besoj se është as kodi elektoral, nuk është as reforma zgjedhore, nuk është as votimi elektronik. Është çfarë besimi ti ngjall tek njerëzit dhe se sa arrin të mobilizosh votën e elektoratit për të mbështetur ty. Unë besoj që Partia Socialiste edhe me këtë që jemi duke bërë tani që ne kemi filluar, besoj jeni ndjeni që kemi filluar një proces riorganizimi, rienergjizimi, votimesh brenda Partisë Socialiste një vit përpara, një vit e ca përpara zgjedhjeve, tregon që ne jemi një forcë organizuar, ne përgatitemi, nuk lëm asnjë gjë rastësisë se çfarë do ndodhi në muajt e ardhshëm. Ne jemi duke u përgatitur për të çuar tek elektorati atë punë që jemi duke bërë, ato rezultate që kemi mbritur me gabimet tona, por ama të paktën ne flasim me njerëzit, jemi pranë tyre, bashkëbisedojmë me ta, përpiqemi që të zgjidhim sa më shumë gjëtë të mundet hallet e tyre. Opozita nuk është se shikoni të qetësishme përballë. Opozita duhet të bëjë punën e vet, opozita duhet të bëjë punën e vet. Ne nuk i tregojmë dot se si duhet sillet, se çfarë duhet të bëj. Ajo që ne dimë saktësi është se cila është detyra jonë, se cila është puna jonë, se cila është mënyra jonë e organizimit për të tentuar që të marrim mandatin tonë të katërt. Çfarë duhet ndrequr? Kur flisni për ato gabime që sigurisht gjithkush mendon se ka, dhe kush është objektiv apo kush është me këmbë në tokë, flet që ka dhe gabime apo jo. Çfarë mendoni se duhet riparuar përballë qytetarit për të shkuar drejt zgjedhjeve me një lule më shumë në atë buqetën tuaj? Po, përvarret në sektorët, se më shumë në përgjithësi, po fole, nuk do flasësh politikisht, po duhet i marrësh sektorët, duhet i marrësh sektorët, duhet i marrësh sektorët në veçantë se cilët janë, edhe shqetësimet me qytetarët, çfarë shqetësimi merrni? Neve kemi sot një rritje të qëndrueshme të turizmit, por ky turizëm sigurisht në
pamjen e parë prodhon mirëqenje. Në pamjen e dytë prodhon problematika. Prodhon problematika në lidhje me ujrat e ndotura, prodhon problematika në lidhje me mbetjet, prodhon problematika në lidhje në raportin me shëndetësinë, me policinë e shtetit. Pra në të gjitha këto aspekte ne duhet të organizojmë. Dhe për këtë arsye, për shkakun ne nxorëm një vendim të Këshillit të Ministrave që e kaluam një akt normativ, cilin e kaluam në kuvend, për të detyruar të gjitha strukturat, akomoduese që brenda 90 ditëve të mos derdhin ujra të zeza as në lumej, as në dete, as në liqene. Kjo është një gjë e cila duhet ndrequr dhe po e bëjmë. Pra në çdo sektor thoni ju ka për të bërë dhe po punon. Bërë të cilat në një moment caktuar janë defekte, por që kur e kupton duhet ti ndrequrësh. Në aspektin e bujqësisë kemi gjëra të tjera për të bërë, në mënyrë të padiskutuar, ndoshta qasje të ndryshme, ndoshta mbështetje. Pra, ka për të rregulluar dhe për të bërë. Diskutim fare, por për ndryshe është dinamika e zhvillimit të gjërave, e cila vazhdimisht të kërkon që ti të jesh në gjetje të zgjidhjeve të reja, në gjetje të mbështetjeve të reja, të përballimit të sfidave të reja. Por qytetarët janë çmime, taksat, nuk duhet të hym të diskutimi tani sepse do duhet një emision më vete, por që çfarë do të bëhet për të ndihmuar ajo shporta aty. Në mënyrë të padiskutuar, ajo që na preokupon të gjithëve, se në fund fare të gjithë qytetarë jemi, është që të mund sigurojmë një mirëqenie të caktuar për familjet tona. A është duke e bërë qeverisja e Partisë Socialiste dhe kjo majorancë të gjë? Unë besoj që po, nuk ndrejqet asgjë me një të rënd të lapsit, por ama kemi një rritje historike të pagave, e cila nuk e ka zgjidhur plotësisht problemin, por ama i ka dhënë një dinjitet të caktuar punojësit në administratën publike dhe duke tentuar të imponohet edhe shoqërisë private, pra edhe kapitalit privat, që të mund të trajtojë në dinjitetin e dur edhe i qytetarit. Kjo ndihmon në aspektin e përballimit të situatave që vijnë për efekt të luftës në Ukrainë dhe rritjes së çmimeve, po ndihmon nga krahu tjetër, jep një ndihmë, sigurisht nuk është kjo zgjidhja e vetme, edhe për krimin e mundësive të mos largimit të qytetarëve tanë që është tashmë një epidemi pothuajse ka përfshirë gjithë Europën. Faleminderit shumë zotë Plumbi për bisedën. Faleminderit dhe ju. Përfundon këtu intervista me zotin Arben Plumbi, deputet i Partisë Socialiste, njerësh edhe antar i Komisionit për Reformën Zgjedhore. Folëm gjatë për këtë të fundit, por u zgjeruam edhe në temat të aktualitetit. Shkojmë në një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak me pjesën e dytë.